Shumë një diplomaci në gjumë që nuk ka shënuar asnjë progres në integrimin e vendit, përkundër që flitet vetëm për skandale siç ishte ajo e ambasadorit Berisha. Asnjë njohje e re nuk ka ardhur në vendit, asnjë antarësim në organizata ndërkombëtare. Keni punuar çdo gjë mbrapsht deri më tani. Prandaj sot zgjënimi është i madh dhe largimi është masiv, sepse keni manipuluar me vite të tëra se ju do të bëni ndryshimin. Ndërkohë që korrupsioni, nepotizmi vazhdojnë të jenë çështjet kyçe që karakterizojnë punën e qeverisë tuaj. Po shpresoj që shumë shpejt do të paguni fakturën e dështimit.